ndodh për herë të parë në vendin tonë sulmohet me dron me tritol biznesi Lefter Kokës. Deputeti Lefter Koka ka rënë prej një sulmi me dron. Dy net më parë një dron i mbushur me tritol shpërtheu mbi kantinën Gjergj Kastriot Skënderbeu. Autorët kanë përdorur një dron të mbushur me eksploziv i cili ka shpërthyer duke u lëshuar nga droni, por fatmirësisht nuk ka persona të lënduar, por vetëm dëme materiale. Për ngjarjen, policia e shtetit ka arrestuar një të dyshuar Gentian M, ndaj të cilit gjykata e Durrësit këtë të premte ka vendosur masën e sigurisë të arrestit me burg.